Por duhet kemi parasysh diçka. Pjesa më e madhe e prokurorëve të SPAK-ut kanë mbrojtje fizike, siç e parashikon ligji, nga autoritetet e shtetit dhe janë të garantuar në punën e tyre. Dhe diçka tjetër që duhet të them, pavarësisht këtyre historive, pavarësisht këtyre presioneve, secili prej tyre, përfshirë edhe drejtuesin, kanë punuar në mënyrë objektive, të ligjshme dhe pa u tërhequr në raport me dosjet që kanë pasur. Jeni udhëzuar ndonjëherë nga, meqense duat për ta mbyllur me ndërkombëtarët, jeni udhëzuar ndonjëherë nga ndërkombëtarët lidhur me një çështje të caktuar për të cilën ju është kërkuar të hetoni? Ne nuk marrim udhëzime nga asnjë. Okay. Dhe asë nuk kemi pasur në një udhëzim nga asnjë ndërkombëtar. Ne bashkëpunojmë me ndërkombëtarët, në strukturat homologe tonat, me të cilët shkëmbejmë informacione, shkëmbejmë prova, bëjmë hetime të përbashkëta, por jo udhëzime. Prokurorët janë pavarur në vendimmarrje, e parashikon kushtetuta, e parashikon ligji, as drejtuesi nuk ka asnjë kompetencë të ndërhyjë tek një prokuror për mënyrën se si ai e zgjidh çështjen, për mënyrën se çfarë vendimi do marrë, dhe pastaj është gjykata që kontrollon gjithë procesin. Prokurorët vetveten as nuk dënojnë njerëj, as nuk i marrin pasurinë kujt. Thjesht prokurorët mbledhin prova, shkojnë para gjykatës dhe kërkojnë ndëshkimin e fajtorëve.